Faleminderit shumë që ke ardhur për thirrjes Gjevdet. Masive që jemi këtu në një emision pak më relaksues, për ndryshe po shkon shumë pak krevat, a? Ndryshoni kanalin se kanë përfunduar debatet për këtë sezon. Mos u ngarkoni me njerëz të cilët jau kujtojnë ato tensionet. Rrini më ai, kishuni sa më mirë me kalu këtë verë se nuk kthehet më. Kështu që mundi me dalë me një kanal tjetër edhe. Jo, se sot ne kemi për te politikë. Sa faleminderit që ke pranuar me ardh në një dimension tjetër si stash në këtë bisedë bashkë me neve. Përndryshe, skenografia, fantazi, fenomenale. Faleminderit shumë. Halosëm ka ndodhur me marr pjesë në një emision që e ka këtë skenografi. Ah, çfarë komplimenti. Faleminderit shumë. Ktu po e shoh që sigurisht ekipa përbohet më shumë prej grave, sa ato kanë shije. Mos e çelësh. Realisht kemi shumë grave, po edhe djem që i kemi në ekip, po mundohemi mjau me infektu pak me këtë shijen tonë. Unë kam ashtu, i kam në shtëpi nanën, për shembull, edhe gruan që kur jep puna për shije, na tjerë vetëm uj me miratu diçka që ato e propozojnë. Që shë gjithë më ullë, në këtë ullë se pa që në tensionin e ndonjë debati politik? Është djenjë e re, unë ndështë ma letë e kom për më ullë në qatë tension, se sa në këtë ullë se nuk jem su që shumë me qeni relaksu në studiët të rizire, të të ma ofron aji profili i debati, dhe të të shkaku se tash e një kodë gjatë këtu në ATV, diskutojmë temat të ndryshme politike, të cilat diku i shkojmë për shtati, diku i prishet qefi, e kur i prishet diku i qefi, atër sigurisht që kryojnë prodhojnë tension, se zakonishtojnë sa analistat e prodhojnë tension, nuk është të vërtet, në athojmë ato që ka ne e mendojmë, edhe është refleksion pasërimi punës të ne. Në fakt është kështu dodh me ty që është të vërtet a gjithë, sepse je shumë i drejt për drejt, kritikon ku duhet me kritiku, po në anën tjetër nuk mundeme me ta mohu faktin që edhe vlerëson kur është për me u vlerësuni i punës aktume. Të ashti, njerëzit janë bo një farforme e ndonë grupe, gjatë që musën përqenë, sepse pëndohet bardhë dhe zi politikisht. Unë kom shumë shokë me cilë të ndoj bindje komplet, krecisht të ndryshme politike, mirë po për shumë gjëra tjera i kena bindjet e përbashta, do të qoftë për ekipet futbolit, qoftë për vetura, qoftë për jetën, për gjësi, konceptet. Pra, unë gjithmonë mundohem, jam i ithtari asaj që për afrohëm me qëndrime, sa jo që ka në bënd të ndryshëm, është letë me e gjetë si arsye për me u elektrizu me dikon. Po është një shtrin jetë që ti gjesh gjana sa më të përbashta me dikon që ke, dhe në atë formë do të thotë të mbëllosh për ditë shmërim. Për mu, politika është vetëm një pjesë e ditës, si të themi, ajde tashë kemi shëndru dhe në profesion shkaku se analizojmë situatat politike, po nuk do të duhej që politika të ndërhyjë në njëra që të vrash dhe që tash për sa që ti haspoj edhe vlezrit me zveti. Apo dhe kushërit mos plasin për shkak të bindjeve partijake, sepse nëse ju Gjermani thellë, ju do të gjeni që keni shumë përbashkëta me ata njerëz, jashtë të bindjeve politike. Nëse bindjet politike janë ato që ju ndryshojnë, atëherë mund të mos flisni fare për ato. A do gjenë rast të shpeshta që vlezrit nuk plasin për shkak të bindjeve politike? Po, ka. Ka raste, do thotë, kur vlezrit hidronë njëri me tjetërin, jo kështu në do një hidrim kushërit fare, mirë po, ka raste kur ullëna me dy vlezër që kanë bindje të ndryshme politike dhe ata nëse hapët tema e politikës, vish mund është me i dëgju se që ka flasin. Konflikt mes një tjetërit, a? Është një farë replike ashë përse si gjithu këtë kjo politika është si puna e ndeshjeve të futbolit, kur ti fost për cilën do arsye ndonë me njërin ekipës e me tjetërin dhe me pas aty s'ka kompromis. Por pse u abojnë ka shtletë punën juve analistëve? Pse besohet, pse është kryu ndështëta kjo besimit që veç ullin në karike dhe folni? Po, të ashti kapa ka dëvërtet këtu, sepse nëse shikon kështu në përgjësin të regun medial, ka dhe njërë që flasin si në kafe, që nuk e din përgjësin e fjallës publike, peshen e fjallës publike, se ti kur nuk e din se kënd do të agërvisht aja fjallë publike dhe kënd do të përgdhelë themi kushtimisht. Unë gjithmonë mundohëm, kur jam me të ftuarit në studio, të kemë parasysh edhe familja tjeshe. Njëtën presë, ndo njëherë që edhe ata ta mirë kuptojnë, sepse ne jemi njerë që dalim shpesherë në televizion, dhe cili do politikan delë në rastë me tralla, dhe thot njerën 2-3 muaj, 4 muaj, dhe shumë e letë për ta që ti përmledhin konceptet dhe tyre, mirë po ne që i përcjelin baza ditore, në momentin që i sfidojmë, nuk është e kanëshme për ta. Tash, gjithmonë mundohen në kuadrët asaj etikës, gjë që ta mëson përvoja 20 vjeqare në televizion, që të mos lëndosh dikën të padashje. Mirë për momentin, kur mbështet është për muri dhe nuk të lonë zgjidhje tjetër alternativ, tjetër atër mund të shpëtoj edhe një fjallë që nuk është e arsyshme.
Dhe keqja kësaj është që në momentin kur krijohen debate, kur bëhen të themi tensione në studio, pak është e rëndësishme se për cilat koncepte kemi folë deri në atë moment dhe për çka do duhet ndërmirëshim veprime, sepse diskutohet më pas konflikti. Ndoshta ky është edhe qëllimi i politikanëve, sepse kur e shohin që i hupin argumentet, atëherë fillojnë të lëshohen ndonjëherë dhe mbaza personale në mënyrë që të eskalojë situata. Po nuk është fare e lehtë. Kush do të ulet? Do të thashë me pyta, a është e lehtë, sepse të tillë mendojnë shumica prej njerëzve, madje e ke pas së fundmi edhe një reagim sa i përket kësaj. Po, njerëzit e mendojnë ashtu dhe unë nuk ja oprishi qefi njerëzve, sepse të fundi fundit në bindje në tyre se cili mendojnë se puna atyre është me fështira. Ta është i kamerë më ani mundet me thonë që ka po flasin këta dy, unë e duna me i përcjell kretë kohën, apo regjia, ta mendojt njëjtë në gjë për punën e ti gjë që është shumë e natyrshme. Me gjithat e të ulesh në atë tavolinë, se dëshiron të bëjsh profesionin ashtu si që duhet, thash, janë spaku mbi 20 vite karierë, kur ti i ki përcjell gjitha ngjarjet, gjitha zhvillimet dhe nuk lën të ik asnjë situatë në momentin kur mundohet pala kundështare të ambuloj atë dështim. Ne nuk jemi që pa tjetër që ju themi se i keni dështimet, po tash edhe kur flisni për ato meritat me i përvecu vazhdimisht, edhe ajo nuk është e sinqertë. Personalisht jam su ma tepër me ndajt me njerës që nuk janë profilit të gazetaris, që kanë të halët për ditë shmëris, janë njerës që do thot e përjetojnë jetën, e ndjejnë jetën, ashtu si zhvillohet në Kosovë dhe nuk kanë kur farë interesi për partitë politike, mundohen të jam zëri aty në njerëzve. Pak ndo njëherë që ka ndryshej nuansa është se nëse një qeveri e bën punën si që duhet, ashtu si që mund duket se është arsyshme, atëherë nuk kurse edhe lavdatën. Faleminderit. Faleminderit shumë. E vof mirë, faleminderit. Nëse e bën punën për diçka që ja vlen të thuhet bravo, nuk nguroj me e thënë ato. E ka të tjerë të cilët edhe atë, sidomos kur e shohin që është diçka që është punu mirë, mundohen me nxi. E aty atë rragoj. Sepse nëse dikush thot, kush Adelina nuk është që bën çaq emision të mirë, ti reagon thu pse qysh e mbas shkofi ti jetu. Ka dalë vetë pak qysh po mlerëson. Edhe situata është e kthill që do thot njerëzit ndonjëherë prej xhelozisë, mundohen të interpretojnë, të deformojnë realitetin, të interpretojnë ndryshe. Gjatë që të unë nuk, të pak të ndiri tash, edhe pra që kosa do të jenë në skenën publike, nuk do t'jallu e vetës të them diçka që nuk e ndjej vërtet. Hajde dalim për te i ekranit, sepse realisht ajo që e bën në ekran e shumë mirë. Adel shpesh, a e frekuentojnë klubet e natës, po sepse koktelit që e përgatit i fati, po më drejtojnë rrethasoj. Jo, se mund tash fëmijët gradualisht në kanë ardhën kohën kur duhet me i frekuentu këto klubet e natës. Shpeshherë diskutojmë dhe bashkëshortën, themi se pak për këto gjeneratat tona nuk ka dhe shumë lokale, po duhesh me telefonata, me shëshëri. Qështë po flakë, tuti, sovjetiki. Së që s'jene dhe pak. Dë thotë, mundohemi shpeshherë veçanërisht kur dalim, gjejmë ambiente pak më të qeta. Dalim me shoqëri, do thot bisedojmë, jemi më të interesuar për tema të ndryshme, normal të ketë edhe muzikë të mirë, të ketë edhe atmosferë të mirë, por jo në këto klubet e natës ku sigurisht ju takon të rive. Sovjet tuk kam bo që s'pëdel në për klube? A ke harru që është bëhet në ja? Pak po. Duhet gjevë mi frekuentu se thot jali kështu kështu ti dush mi dhëmë po bre, ka dalë se unë e di që është buhet. A di ku është e mira, se unë qaqë kumë frekuentu ndaj e klubet natës, kur jam konë në kohën ti me ndrinë. S'munë të të mashtrua. Kështu që i di kretë ato dëlavire që duhet me i ditë një print. Veçanërisht kur një fëmijë i thot që se meja po bëhet deri në 2 natës i thujo se në 12 keme qenë shpia, di aty përfundon më abeti. A je kaq strekt, sigur në debate dhe me familje, ose më sakt, qysh ndodhe në kryesisht debatet në familjen e juj? A je aty analist, apo i moderën debatet? Në fakt, kjo është trashëgimi që unë e kam prej familjes ku jam rrit, me dy prinder, me dy vlezër. Ne gjithmoni kemi pasë ato debatet në familje, kur kemi folë për një temë, në fund me votim. Pes kemi qenë... E ke për cilë traditën edhe të këpita? Pes kemi qenë dhe në momentin që tre kanë thonë se kjo ide është ma interesante, për qka do qëftë edhe me shku dikun pushime,
Atër, ne dy tjerë që e kemi humbë rastin, pavarësisht argumentet me qenë matë fuqishme, vota e ka botë vetën edhe ashtu kemi funksionu. Kështu dhe njëjtë është edhe në familjen time. Do të mund temi që dikush e mund tjetërin, aty po të jeshtë vje në një farë bashkëpunimi dhe përfundimit për bashkët? Në kuadrë të themi të kornizave familjare, jashta temave kur prindrit vendosën dhe veçanërisht për moshat e mitura, 9-18, ne mundohemi që fëmijët i stimulojmë që ata ta thonë mendimin e tyre, të ndjehen të lirshëm, edhe nuk kemi asnjë rezerva, po kuptohet, për shembull, strikt jam në shkollim. Fëmijët e mi e dinë se gjitha këto vlejnë derisa në shkollim dhe në edukat, ata janë në pavrejtje. Në momentin që sjellin suksesin dhe në momentin që nuk ka vrejtje në edukatën e tyre, atëherë gjitha ato që një prind mund t'i realizoj për fëmijën e tyre, ne i bëjmë. Mirë po, tash të s'mund t'ju mashtrej juve, se s'mund t'a mashtrej vetë vetën, ka raste kur i kushëzoj, do thot është ky kriter që duhet t'a plëtsoni për t'i pas këto privilegje të thejmi kushtimisht nga ona prinderve. A ke pas mundësi, duke marë parasysh gjithmonë profesionin që ke pas për para si gazetar dhe tash, me qenë aty kur kam pas nevoj për ty me qenë, apo ka pas raste kur grua si ka ra barra kryesore për fmit? Jo, gjithmonë kam qenë aty. Ka pas raste me që po e thëmë me shumë burje, se dikush thot, adi, kjo është egzagerim, po ne kam lanë punën nësës mu ka përshtatë urari e punës për fmitene. Dhe thot, momentin kër e kam pas që puna po merë shumë energji, shumë ko, dhe nuk mund t'jem afer dhe familjes, atër unë e kam lanë edhe punën. Dhe thot, ka pas edhe kësi raste, kër i kam thonë vetës, nëse ti e i sukseshëm në cilën do sferë tjetës, qëftë edhe në karirë dhe dështënë në familje, ti asë gjasë këdo. Profesioni ma i rëndë është ta i prindit. Dhe në bindjen time, a njëri cili sjellë krijesat në këtë botë dhe nuk është në gjendje me sakrifiku për ata, me sakrifiku për e vetë vetës, sepse ne përka natyra jemi egoist, atër më mirë mos krijoj familje, se të fundi-fundi sot mund t'jetoj edhe pa familje, mund t'jetoj vetëm. A të thot që familja është e shenjtë për ty? Për mu, familja, thash, është hallka që ma e rëndësishme është bazamenti i çdo gjëje që ti je. Momentin që familja është e shëndosh i ka këto themele, atër çdo gjë bëhet ma lehtë, sepse edhe një sprovë keme kënta ndosh, edhe një gëzim keme kënta ndosh. Them, në këtë rast kam qenë edhe me fatë shkaku se bashortën që e kam zjedh është shumë, do thëtë, familjare dhe e din se pavarësisht profesioneve që i keme është profesoresh në fakultetin juridik, ne kur jemi në familje nuk diskutojmë për temat punëve tona. Nëse kemi ndo një diskutim të posaqen për punë, ne largomi prej fëmijëve dhe diskutojmë për punë, mirë po në familje ne funksionojmë komplet si një familje e rëndomt qysh funksionojmë gjithë familje tjera. Po fëmit, ka janë të orientum djemët ma shumë? Ka interesi. Ka interesi, që i vjen? Kush ja plëtson, kush dhe ma tepër këtë rast nona. Do të atë unë jam ma, mos të ma kursimtor se nuk jam, po jam ma kërkus. Nuk ja plëtsoj dëshirat për njëherë, let. Kom qef me i sfidu, me ja u dhoni angazhim shtes për me orë dirit e anona vetë është ma zemër but. Do të atë ajo shumë a letë bindet për me për me i plëcu ato kërkjesat që ta i të kanë. Për e nona nda i djemëve, besoj e dinë edhe vetë me nonën tonë. Ma prish atër barabarin, se kur shkojmë atërë në atë votimin që thash, ata bonë 3-1 dhe përfundon situata. Por ndërsa saj përket profesionit, urna dhe njerë. Saj përket profesionit, fmit, ende janë dvegjel sigurisht, për ku kanë interes ma shumë? Ta shtun po në televizion, kjo duket interesant, kjo farë puna e gazetarit, po e di që është e përkashme, kryesisht janë të orientun ka sportet, shpesheri shot që kanë andra për me u bo futbolist sukses shumë, sepse shkojnë edhe në përkurse, ndjekin kurse, i madhi tashti së fundi më tha që duhet bëm programer, IT, do thot kjo pjesa teknologjisë që nuk është që marrëve shumë, shkurt mundohem që në këtë kohën kur janë para shkollës e mesme, ata të gjenë vetën tek një hobi, dhe nëse nuk do tjetë ajo profesionit të rearshëm, do tjetë një zanat në gjepë. Sepse shpesher edhe të nejnë gazetari, nuk është detyrimisht fakulteti gazetarisë që të bënë gazetar. Shumë vërtet. Nëse me kalimin e kohës të endjenë
vetën që i ki afinitet për këtë profesion, mund është më kyqë edhe me qenë gazetari mirë. E tek fëmijën e i kam lënë që të zhvillohen ato talentet e tyre, dëshirat e tyre lehtësisht, po gjithmonë të ju thonë se shkolla është primare. Do thotë, ti duhesh të përfundosh shkollën, në mënyrë që më pas ta kesh më lehtë hecësh në jetë, sepse nëse s'do të jesh i suksesshëm në një fushë që ty të ka interesu jashtëzakonisht tepër, prapë do ta kesh një siguri që ta ofron shkolla. Dhe në fakt, tash secila punë po e kërkon diplomën e caktuar, po shkojmë duke u bu shtet, ka dal, ka dale. Këtë pjesa diplomave jam pak skeptik unë. Pse? Me fillu debat si në kontekst? Jo, jo debat të lutem. Jo debat të lutem. Jam skeptik shkoku se... Tek ne u devalvu puna diplomas. Ne kemi ashte për magjistra, ashte për ndoshta edhe doktor shkencash, po magjistra po se po. Ash njerëz me diploma, mi po që mbesin pa punë. Sot në tregun privat, e këtu mundemi me debatu, sepse une mendoj që e meta jonë gjithmonë ka qenë që kryje shkollën, mandej e gjeni puna. Do të thëtë, të rindë nuk janë mësu me eksperimentu, me punu barmen, me punu punë të ndryshme, të cilat u akriojnë atyre shprejnë e punës. E normalisht, kur ti pret nuk punën diçka deri sot e përfundojsh fakultetin, kime pas problem me u kyqë në treg. Ata që kemi me debatu. Kjo në besoj që është kryesoria që neve përna... Po... Po na përcjell. Po është edhe diçka tjetër që është shumë shqetësuese, u mësur me kopju. Do thotë, më provim me hyp se ta zëm më tepër me u mbështet në aftësinë për me kopju, se sa me mësu. Tash, këtë kanë thonë shumë profesorë të cilët mbjen rasti me i taku, apo dhe kam zhvillu intervista me ta. Është shqetësuese ai fenomeni që mendohet se me lehtësi mund të përfundoj një fakultet, se unë pajtona me ty kur thu se ti duhesh me i pa aftësitë të tua se cilat janë, dhe jo detyrimisht me qenë një fakultet që duhesh ta përfundosh, ta zënë një drejtim i shkencave shoqërore apo egzakte, po mund të jetë edhe një profesion i shkollave profesionale që ti mund ta marrësh një zanat, sepse nuk do të thotë që ti duhesh me i pas ta zënë 2000-3000 mjek. Dihet limiti se cili është, edhe dihet edhe për para është ditë se ata që shkojnë mjekësi kam atje për predispozita nëzansë që kanë qenë shkëllqyshëm, dhe aty është bërgarë më e ashpër. Kur djenë tashë në situatën që ai që e ka dojen, pranohet e kytë që i ka kretë petë që eliminohet, atërë aty diskutojmë për një zhvendosjet standardeve që na përcjellë. Në pas, në segmentet e tjera, se ti mund të kesh një jurist dopt, mund të kesh të azam një profesionit tjetër dopë, nëse është mjek i dopë, ta i mund kushtoj me jetë. Dhe thotë, janë gjana që ne si shoqëri nuk e kuptum me ko, se me arsim nuk luhet. Me arsim mund të bësh kombinime me gjitha sfera tjera, është kjo pjesa tranzicionit që është thonë, mirë po në momentin që ne kemi fillu me bo kompromise me arsim, atër ne jemi të e shkatru të ardhën tonë. Të aty një generatave që po vimë, s'po pretendoj që ne jemi generatat që kena pas arsimin matë mirë, po është e tërshme të krasë o generata jonë me generatat që vimë kur nësë kemi pas as internet. Këtë që ka kena mujtëna me kuptu prej botës jashtë, në ose me u furnizu me literaturë ka qenë diçka do shkrymi shkrymë, shpeshe rëdhen gjutë tjera, për të bindërtuar bindjet dhe djenin. Në fakt është shumë e vërtet, për shpresoj shumë që jemi duke ndryshu me kalimin e kohës. Për duke të pas këtu gjeft, pa tjetër do doja të ndalësha edhe të diçka, unë të thash familia për ty është shumë e shenjtë, dhe realisht po ndroj komplet atmosferë, ndodhe, se cilit realisht në nga ndodhe, me u përbalë me sfidat ndryshme, jeta shpesht pështetë edhe për mure, njejtë ishte edhe situata me vlajen, cilën gjoj ke përjetu jash zakonisht keqë. Po ka kohë që unë nuk flasë për këtë temë, kam folë shumë, diri sa kemi pasë shpresë. Kushdo që balafaqohet me këto sfida, duhet të di në fund se kohë është që shmuar, sa që duhet të akalojmë gjdo moment me njerëzit që i duham, prandaj edhe familja për mu është të shajtë. Sepse në fund gjdo gjo, qoftë materiale apo qoftë e natyrave tjera, zhduket. Ato që ka marri me vetë dhe ato që ka përjetojmë ne gjatë për ditëshmërisë, janë djesia që në japin njerëzit që i dumë. Unë kam folë shumë shkaku se e kam ditë se në atë kohë, në periuda në rrethanat në gjashme mundet
me qenë se cila familje, mundet me ndodhë gjithë se cilit. Kam të regu se themel i gjdo gjojë në qka qëndron mirë është dashnia. Dashnia që kemi na për njën i tjetrin, me vlon Ardonitin, që ta shban një muaj që është ndohë nga jeta, une gjeve që kujtimet mira, bile një dit isha të mendu dhe thash, që ka diçka që më kam jetë peng dhe më kujtu, kur një ditë më tha, po vime ty kisha disa takime jashtë vendit, tha, e jemi bashkë, unë i thash shkogu që kam e qenë shumë me agendë në gjeshën, thash pëjdojmë njëherë tjetër shkojmë, kur jemi vetëm unë edhe ti, se kam në Arabish u thimin bashkë, po dhe jo më kam jetë pikë. Pra, nuk kam kurfar pishmanlykë në kuptimin që si kur të ishte kështu, si kur të ishte ashtu, kemi qenë bekum që e kemi pasë në familje pjesë një njëri si Ardoniti, një shpirt barë që në kalonë vëtëm kujtimet mira. Këto është për është problem në shtatë gjithë me te i kalu, duke qenë se është shumë i freskët. Ma dje e poshë edhe një postim Facebook që Bajramin e kalu më ishte i pari që u shënu pavlojnë, kështu që so për është problem me te i kalu. A që ma te për që ke qenë shumë i lidhur me to? Për shambu, këthejna prapta e pyytja në kontekst që ta në debatë, thoi njerës që kjo është punë letë, ka pas situata, kërën kam lejt me telefon për para, shkaku që vlojë ka pas gjendje në matrandume, dhe kam prit lajmë të keqë. Pas kush nuk ka ditë që në natë ka rikë dhe risoj kryjë profesionin punën të eme për të cilën jemi thirën, unë e kam pas këtë ngarkes dhe se kam lonë këto me manifestu në asni moment. Ka pas momente kër edhe kolektëm kanë thonë si për mund është mja dalë. Pra po këthena ta jo, që është pikrisht ajo dashnia që e ki për njerës që të bëndë fortë. Unë për vete jam aq i doptë në kuptimin në disa raste që s'mi me po dikush një pull me e prej. Ose një fmi kur është të qajtë, unë bëhëm indishëm, po në situata serioze, në rrethona kur të tjertë ndoshta dhe zbrapsen, edhe ndoshta dhe pak janë ma fragil, ma të ndjeshëm, atër unë e forcohen vetë vete u ashtu. Pse? Nga që i them vetës, bëhe maksimumin që mund të abësh dhe që varet prej anës njerëzore. Pjesa tjetër është një pjesë që vendos tjetër kush. Dhe në këtë situatë, tash logarit, në kurse kësha mendu se mëj me marrë lajmin e vdekjes të vllaut, në ora 4 të mëngjesit, dhe që do të marrë nanën prej Prishtines deri në Gjakov, do të thoj një ore gjysë dhe do t'i tregoj fare që ka ndodhë. Për ma tepër do të qeshe që ja mos ta kuptoj. Kretë këtë fuqi e merë vetëm se donë me imbrojt njerëzit që i donë, njerëzit që për ty kanë kuptim. Momentin kër ti, atë matë mirën të ndë që e ki përkon me shpenzu, që ja vlen, atër që e është edhe arsujetimi jetës për mendimin tamë, se nëse diçka të mirë që e ki në vetës, ke me kënd me ndo, atëherë këtë që e ki. Nuk gjete asë një moment gjatë rrugës me atë regu nanës pare se me shku dhe me u përbalë drejtë të drejtë? Jo, momente kështë e si isha unë e bashortja dhe nana, momente sigurisht që kishim, po ne këshim planifiku me bashortën që lajmi të jipët në Gjakov, ku mua vetëm fillu më mbledh njerëzit ma të afer, dhe ishte sfit për mu që një ore gjysëm, ndoshtë edhe mes gjatë, se s'kam vozit ma shumë se sa 60 km në orë gjatë këtë rrugës, tuj se ishte i vetëmi uthtim që thesha zdu të arri, zdu të arri, se sa më duke, sa më nga dalë që nga makines më shpet për më ri. Dhe jam kujtu dhe gjatë rrugës që dhe tja pushqim me zërë, që të anë, hajde se dhe na po dojmë me marrë diqka, deri të ambërsina që nëse ndodhë diqka, kur i transmitohet lajmi, të pak të në fizikisht tjetë e qëndrushme. Mirë po, unë e kom një nanë heroin, si kretë nanat tona, një nanë që neve në ka dhonë, themi sabër me gjuhën e popullit, kurajo, durim, një nanë e cila e ka kuptu se jeta i ka dhe këto, edhe mbate e fort edhe për neve, si që mbame edhe na të fort për të, nuk klasim, kjo është rasti, dhe dhe mas një muje, kjo është rasti i parë që në flasë ka që hapë. Të azi ka njerës që duham të diskutojnë këtë dhimbje, unë jam prej aty në njerësve që dhimbje në mojën vete, nuk e shprej i tjepër, dhe dhe më dirin momentin kër kemi luftu që të ketë sukses të themi edhe të shpëtojnë nga situata në cilën ishte, po, kam diskutu, sepse imaginone,
ende jetojmë në kohë kur vëllezërit vriten njëri me tjetrin për dy diplomë tokë. Për mua kjo është e paimagjinueshme, është jashtë çdo racioni. Do thotë unë më me arsyetu shumë çka, mirë po jo edhe këtë. Kam dashur me dhoni mesazh që jo pasuri, po e kisha dhënë edhe shpirtin që më pas edhe njerë dhonë. Me jë me fatë që e ke pas, jemi kështu si qenjë nërzore, me u përbal me gjithë shka edhe shuqër që e ke antarët e tjertë familjes. Po, ta shekom lekën, me lekën ta shpak, po e lekën, e kenoren, fmite dhe bashkëshorën. Po e mërzis ta shpak ma tepër, së njëm vlahi madhe dhe për e thiri, ku je, qka e të... Po thë qka ndodhë me ty për njerë, po thëm, po ta shë vetëm ty të kome dhe ta shti ty kome të maltretu ma tepër. Gjevë, faleminderit shumë që ke qenë sot në studio. Kënaqësimet pas në një bisedë ndryshe nga jo që të shohim vazhdimisht në debate politike. Edhe shëndet. Faleminderit shumë, shëndet o juve, kënaqësi dhe suksese me emisionin. Shumë faleminderit. Pas bisedës në studio, po shkojmë pak në Strug, atje ku u mbajt edicioni i dytë i festivalit Struga Fest. Detajet i sjellim përmes një materiali që na e ka përgatitur Lëndriti.